pojoshen studentët të punojnë në shtëpit publike ilegale të maskuara si qendra masazhe. Shumë studente femra pojoshen të punojnë në shtëpi publike ilegale të maskuara si salone masazhesh dhe ky është një fenomen jo vetëm në Shqipëri, ku janë zbuluar dhjetra të tilla, por edhe në mbar botën. Në një artikull nga Daily Mail, studentët joshen nga pagesa e lartë prej qindra dollarësh në ditë. Së fundmi janë zbuluar shumë shtëpi publike ilegale në Melbourne, të cilat kishin postuar reklama ku në qendër kishin studente dhe theksonin pagën e lartë që mund të merrnin kundrejt një shfrytëzimi të hapur seksual. Një studente 23 vjeçare tha se përjetoi vjedhje pagash dhe ngacmime seksuale ndërsa punonte në një salon masazhesh në lindjet e Melbourne-it. Ata do të më kërkonin të bëja gjëra që nuk doja t'i bëja gjatë masazhit, ose të bënin gjëra të tjera si prekje e këmbës e vitheve gjatë seancës, tha e reja, e cila foli në kushte anonimiteti. Për kundër informimit të klientve se ajo nuk ishte punëtore seksi, studentja ende përjetoi ngacmime dhe u ndje shumë keq. Kur i thash menaxherit tim për përvojën, ai tha se kjo ishte pjesë e punësime dhe ishte normale, u shpreha ajo. Studentja zbuloi se qëndroi në këtë pozicion për disa javë dhe u pagua me para kesh dhe pagë minimale, por i jepni bakshishe të majme. Kur më në fund la punën, ajo tha se ishte me faqe u largua prej andej, por kishte dijeni për shumë student të tjerë që po përjetonin këtë gjë. Por poshtërimi shkon edhe më tej, pasi ka një web në internet ku burrat turpërojnë dhe vlerësojnë takimet e tyre seksuale me student që ofrojnë norma më të ulta. Disa burra pretendojnë që një salon masazhesh në periferitë e brendshme lindore të Melbourne-it ofron një menu me shërbime seksuale, njoftoi Sunday Herald. Një burr tjetër tha se PRC-ja ose student tajvanez të moshës midis 21 dhe 25 vjeç do të pranonin çmime më të ulta, pasi u duhen para për të qëndruar në Australi për shkak të kufizimeve të COVID-19. Tregtia e seksit është ndërtuar duke përdorur gra që janë në gjendje të dobët ekonomike. Studente, gra me ngjyrë, industria e seksit në Australi është ndërtuar mbi shfrytëzimin e grave në nevojë, tha Roper, menaxherja e fushatës kundër abuzimeve seksuale për Sunday Herald.